A kanë rreze ultraviolet efekt në epideminë SARS-CoV-2? Përgjigjja është po. Sipas një ekipi italian të përbërë nga mjek dhe astrofizikantë, që po bëjnë një punë të shkëlqyeshme në lidhje me këtë temë. Mario Clerici, pjesë e ekipit të studiuesve dhe profesori i imunologjisë në Universitetin e Milanos, si edhe drejtor shkencor i Fondacionit Don Ghiocchi, tha se në fillim ata kishin përdorur llampa me rreze ultraviolet të tipit C, ato që nuk arrin të mbërrinë në tokë sepse bllokohen nga atmosfera. Gjatë eksperimenteve të kryera për të stimuluar pikat që mund të lëshohen gjatë të shtimës apo të folurit, u vendosën nën këto lloj llampash pika të lëngshme të madhësive në 3 doza të ndryshme që përmbanin SARS-CoV-2. Në të 3 rastet, ngarkesa virale u çaktivizua brenda disa sekondave në 99.9% nga një sasi e vogël e rrezeve të ultraviolet të tipit C. Mario Clerici tha gjithashtu se studiuesit kishin kryer eksperimente edhe me rrezet UVA dhe UVB. Do me thënë, ato që mbërrin në sipërfaqen e tokës. Rezultatet ishin shumë të ngjashme, por ne ende po punojmë mbi to, dhe për këtë arsye nuk janë vënë ende në dispozicion të komunitetit shkencor. Clerici u shpreh se, duke nisur nga këto të dhëna, atëherë e pyetëm vetëm nëse ekziston një lidhje midis rrezatimit diellor dhe epidemisë COVID-19. Puna e astrofizikantëve ka qenë të mbledhë të dhëna për sasinë e dritës së diellit në 260 vende, nga 15 janari deri në fund të majit. Korelacioni me trendin e epidemisë SARS-CoV-2 rezultoi pothuajse i përsosur. Sa më e ulët sasia e UVA dhe UVB, aq më e madh është numri i infeksioneve. Kjo mund të shpjegohet pse në Itali, tani që është verë, kemi pak raste dhe pak njerëz me simptoma, ndërsa në disa vende në hemisferën tjetër, siç janë ato të Amerikës së Jugut, ku është dimër, po përballen me pikun e pandemisë. 3 raste që nuk mund të quhen përjashtimore janë Bangladeshi, India dhe Pakistani, ku me gjithë klimën e nxehtë rreth musone, bllokojnë rrezet e diellit dhe për këtë arsye epidemia po zgjerohet. Theksoj që në analizën e kolegëve të astrofizikës janë marrë në konsiderat edhe mundësitë të tjera, siç është përdorimi i maskave dhe distancimi ndërpersonal. I pyetur nëse mund të jemi të qetë për të shkuar në plazh edhe pa maska, Clerici tha se eksperimentet tona çojnë në pohimin e kësaj, padyshim. Pikat e Covid që mund të emetohen nga një subjekt i mundshëm pozitiv, goditen nga rrezet e diellit dhe ngarkesa virale çaktivizohet në pak sekonda. Kjo mund të vlejë edhe për sipërfaqe të gjitha llojeve të kontaminuara me Covid. Ai tha gjithashtu se në hapësira të mbyllura mund të përdoren për dezinfektim edhe llampat UV, me sasi minimale dhe për një kohë të shkurtër. Mund të përdoren për shembull në kinema, dyqane, zyra dhe madje edhe në shkolla. Në lidhje me mundësinë e një vale të dytë infeksioni në vjesht dhe dimër, autori italian tha se virusi që shohim sot është i njëjti me atë të shkurtit dhe marsit. Nuk ka pasur mutacione në gjenomin e tij. Me shumë mundësi do të ketë një valë të dytë, ngadalësimi apo përshpejtimi i epidemisë vjen kryesisht për arsye mjedisore.